Qeveria shqiptare ka ngritur një task force për ndaljen e abuzimit të çmimit me nafton, pasi ka pësuar një rritje me 25 lek, rreth 5 ditë pasi nisi lufta e lindjes së mesme. Sot në treg, nafta po shitet me çmimin e 197 deri në 198 lek për litër. Ministri i Financave Petrit Mala i zhvilloi edhe një takim me drejtuesit e dy institucioneve që përbëjnë edhe task force-ën, drejtorin e përgjithshëm të tatimeve Ilir Binaj, si dhe drejtorin e përgjithshëm të doganës Besmir Beja. Kjo task force do të ketë në fokus rritjen e kontrollit dhe efikasitetin tatimor dhe doganor në sektorin e hidrokarbureve, si në tregtimin me shumicë ashtu edhe në atë me pakicë, në mënyrë që të shmanget rritja abuzive e çmimit të tregtimit të karburanteve, si dhe duke mbrojtur kështu qytetarët shqiptar. Po ashtu do të monitorohen edhe marzhet e fitimit të kompanive për të garantuar që me çmimet nuk abuzohet. Ministri i Financave Mala i theksoi se ky plan operacional vjen edhe në kontekstin e zhvillimeve më të fundit ndërkombëtare, të cilat kanë ndikuar në çmimet e karburanteve. Vendimi për krijimin e task force u mor pas një takimi që u patën 3 ministrat me kompanitë kryesore në sektorin e hidrokarbureve, si dhe drejtuesit e shoqatës së hidrokarbureve, ku u analizua ecuria e çmimeve në bursën e MSD-ut si referencë për gazoilin dhe benzinan, si dhe raporti ndërmjet çmimeve të importit, çmimeve të shitjes me shumicë dhe çmimet e shitjes me pakicë në tregun vendas.